Do të jap ty fjalën në zoti Barka ta përfundosh mbas pa jut. Kryeministri Rama shkon në një takim tërësisht i papërgatitur. Aq i papërgatitur është ai. Sa as flamurin nuk e ndan në mënyrë proporcionale, simbolin kombëtar, jo më të ndaj hapësirën detare. Pra, nga kjo qeveria Rama është tërësisht e papërgatitur. Ajo thot ta shtyj sa ta shtyj këtë proces. Se procesi do zgjatet më shumë se sa tjetër Rama në pushtet. Mi pra, kush fiton nga kjo vones, nga e gjithë kjo vones? Kush fiton nga kjo vones? Shqipëria nuk fiton. Shqipëria nuk fiton, sepse Greqia ka fituar gjithmonë në territor, në pretendime territoriale me Shqipërinë. Ky proces, në qoftë se nuk do gjej një zgjidhje, un kam frikë se koha mund të jetë disavantazh për Shqipërinë. Për sa kohë ne nuk kemi një formulë dhe një zgjidhje të perspektivës me njëri tjetrin, ne nuk mund të fitojmë asnjë proces politik, asnjë proces dialogu dhe asnjë proces gjyqësor me Athinën. Un mendoj që Athina është gjithmonë një hap para Tiranës. Para Tiranës. Okej. Okay.